Në kukës bën fresk dhe në fjerës nivelli uji të liqenit ka zbritur. Mungesa e reshjeve e ka çuar drejt kuotave minimale. Këtu në breg shumë banor kalojnë orë të tëra. Janë të apasionuarit e peshkimit. Përjetojnë emocionet e forta, vetëm për faktin që peshku do ngecë në grep. Një knatësi, kam qef me kap, nuk kam qef me hangrë, se sa kam qef me kap. Ajo është knatësia më e madhe, kure kap peshku. Pas të qo se është peshku i mirë, për me majtë e marim, qo se është i vogli i lëshojnë. A bazan ka një a dy knaqëm, se ne jemi amatorë, ne nuk dalim. Ne nuk dalim kështu me mushtesin. Dalim zam një dy, i qëjmë shpi, me hangrë, amatorë. Nuk e kam për pasuri për me hangrë peshku nëse me ashtu, vetëm për zbavitje. Gjelesat në liqen janë më të pakta, ashtu edhe peshku bie rrallë në kurthin e peshkatarve. Përveç thatësirës, gjuetia e palishme ka shkaktuar dëme të pariparueshme. Ashtë i dëmtuar shumë ka dinamiti, e dëmton dinamiti shumë. Ka vazhdon e gjuetia e palishme? Ka vazhdon, gjuetia nuk ndërpritet fare. Dinamiti po, korenti po, uja është ndotur, cof peshku, kanë shkaku do autobota me heku një kela qaka qenë, nuk e di del uj kuq komplet këtu. Vazhdon dëmto peshku shumë. Me çfarë mendon? Barbarisht, me dinamit, me korrent, me kreci. Në faunën liqenore, më shumë shikon peshë të ngordhur në breg, se sa në koshat e këtyre njerësve. Në fakt nuk ka asnjë përfundim specialistësh mbi fenomenin që ndodh në liqenin e Fierzës, domi që shkaktohet në gjallësat e tij dhe në peshkun krap kryesisht. Është pesuri e rrallë ujore me status park natyror, por nuk ka përkujdesje dhe monitorim të përhershëm. Gjuetia e palishme nuk është ndaluar, por nuk ka as projekte për të mbajtur liqenin në kushtet më optimale të një resursi turistik. Ka shumë pasuri që ne e përbuzim. Me një sipërfaqe prej më shumë se 81 km katror, Fierza mund të shfrytëzohet për gjatë të gjithë bregut, që prej Kuksin, Hasin, Pukën e Tropojën.